masore në këtë edicion informativ. Vreshjet rrëmbyeshme të shiut që lanë gjatë natës dhe orëve të para të mëngjesit kanë shkaktuar probleme në qarkullimin rrugor në qytetin e Durrësit, por edhe përmbytje në shumë zona periferike. Vreshjet e shiut të 2-3 ditëve të fundit kanë ulur ndjeshëm temperaturat, ajsa njerëzit janë detyruar të nxjerrin nga garderoba veshjet e vjeshtës dhe të dimrit. Administratori një firme e ndërtimit në Durrës është arrestuar nga policia në akuzën e ndërtimit të parishëm. Lufta në Lazarat nuk është luftë ndaj drogës, por luftë për kapjen e tregut është kjo deklaranta e Partisë Demokratike në lidhje me çështjen e Lazarat. Zonja dhe zotrinë të nderuar, ju përshëndesim dhe ju uroj mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Rreshjet e rrëmbyeshme të shiut që ranë gjatë natës dhe orëve të para të mëngjesit të së martës kanë shkaktuar probleme në qarkullimin rrugor në qytetin e Durrësit, por edhe përmbytje në shumë zona periferike, veçanërisht në Shkozet. Uji ka hyrë në oborret e shkollave dhe të shtëpive, ndërkohë kjo është një dukuri që përsëritet sa herë bie shi dhe zgjidhja gjithmonë mungon. Rreshjet e shiut që kanë rënë në Durrës thuajse gjatë gjithë natës e në orët e para të mëngjesit të sotëm kanë shkaktuar përmbytje në disa zona periferike të qytetit. Më e rënduar paraqitet gjendja në zona të tilla si lagja 17, lagja 18 dhe lagja 14 në Shkozet. Ujrat e shiut kanë hyrë në obore, veçanërisht në Shkozet kanë bllokuar qarkullimin tek zona rreth rrotullimit e kanë përmbytur plotësisht oborrin e shkollës së mesme të përgjithshme Olsi Lasku. Autoriteti Portuali i Durrësit ka dhënë në dispozicion mjetet zjarrfikse për të bërë thithjen e ujrave të oborrit të mbushur e që mbushej vazhdimisht edhe nga prurit e reja brenda thellësisë së lagjes. Sipas banorëve, përmbytje ka pasur në të gjithë zonën e Shkozetit nga fillimi deri në përfundim të unazës. Ata shprehen të shqetësuar, duke thënë se rrezikohen vazhdimisht nga përmbytjet e kjo për shkak të bllokimit të kanalizimeve që nuk lejojnë qarkullimin e ujrave në rast të shirash të zgjatur. Përmbytjet janë vazhdueshme këtu. Edhe në plazh, edhe në kënet, edhe në Shkozet. Dhe në banorë i lagjës 14, pelgu quhet ajo. Më vonë aty çdo vit do më kurbije shi që prishet koha, aty mbushen edhe sepse mungojnë kanalizimet. Çka ka ndodhur sot? Saktësisht nërsa sot është mbushur gjithë komplet aty para mrapa shtëpive, sa mund ka ardhur deri ke pragu derës, më kupton më ka shumë. Shtëpia nuk ka të përmbytur, më kupton, po janë në prag të mbytjes me një fjalë. Rreshjet e shiut janë shoqëruar edhe me shkarkesa të forta elektrike, duke sjellë kështu edhe ndërprerje në furnizimin me energji për shumë zona periferike të qytetit. Rreshjet e shiut të 2-3 ditëve të fundit kanë ulur ndjeshëm temperaturat, ajsa njerëzit janë detyruar të nxjerrin nga garderoba veshjet e vjeshtës dhe të dimrit. Të martën Durrësi nuk i ngjante as pak qytetit të një jave më parë, kur njerëzit përpiqeshin të shmangnin rrezet e nxehta të diellit. Të ndjekim materialin e përgatitur. Moti i vranat dhe me rreshje e këtyre ditëve, shoqëruar me ulje të temperaturave të ajrit me rreth 10 gradë Celsius, ka bërë që njerëzit të braktisin plazhet dhe të rikthehen për pak ditë garderobës pranverore, mëngëve të gjata dhe xhaketave të holla. I kemi vesh oftoft, dimër është prapë. Mes qeshorit? Për mes qeshorit. Ja, këta e në periu e të konë që një nadhin qdo vitë. Nuk është të thonë ajo që... Imi dituat të kim... Pa mirë, pa dhjet e apon për disa ditë. Pastaj vjen verë, vazhdon. Normale, s'kemi qave. Të vishemi se mërdhime kërko trupi. Po, kina vesh më këtë gjatë të thonftoft, bëshi, mushet veni me u, s'kina shfar t'i bëjmë, zot i edhin atë, në zdim gjo. Do t'i përshtatim i kushteve të klimës, s'kemi në njëtë kejtë tjetër, s'kemi që bëjmë ndryshe. Do të rikim garderobë? Garderobët jo, se kjo është e përkohshme, zdo gjë kalonë. Si pas sinoptikanve, e njëta situate motit me vranësira dhe rreshje shiu do tjetë deri të premten. Pasi në fundjavë, motit do tjetë i kthjellët dhe temperatura do të vinë në rritje, ku të dielën mendohet të arrinë deri në 34 gradë Celsius. Me përmisimin e motit në fundjavë, dorsakët mund të rikthehen veshjeve të leta verore dhe frekuentimit të plazheve. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta ka marrë pjesë në përurimin e dy bizneseve të reja që hapen në qytetin e Durrësit. Fillimisht Meta inauguroi repartin e përpunimit të çantave të kartonit në kompaninë Buna. Investimi i biznesmenit Artur Bujari, vlera e investimit në këtë repart arrin gati gjysmë milion euro, duke bërë të mundur hapjen e 60 vendeve të reja të punës. Sipas planit të biznesit, pritet të hapen në total 350 vende të reja pune. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta mori pjesë në përurimin e dy bizneseve të reja që hapen në qytetin e Durrësit.
Të pranishëm në këto aktivitete ishin ambasadori i Izraelit në Tiran, David Cohen, ministri mjedisit Lefter Koka, kryetari bashkisë Durrësit Vangjush Dako, kreu i këshillit të qarkut Alfred Mullaraj, si dhe prefekti Roland Gjelili. Fillimisht, Meta inauguroi repartin e përpunimit të çantave të kartonit në kompaninë Buna, investimi biznesmenit Artur Bujari. Vlera investimit në këtë repart arri në gati gjysmë milioni euro, duke bërë të mundur hapjen e 60 vendeve të reja të punës. Si pas planit të biznesit, pritet të hape në total 350 vende të reja pune. Kjo iniciativ ndihmon edhe në mbrojtjen e mjedisit duke përdorur materiale të riciklueshme. Mëtej, kryetari kuvendit ishte i pranishëm edhe në përurimin e fermës agroturizmit në Rashbull, që do të realizohet nga i njëjti investitor. Bëhet fjalë për një investim prej afro 4.5 milion eurosh, që do të hapë fillimisht rreth 40 vende të reja pune. Ferma është ndërtuar si pas modeleve izraelite që janë të famshme në botë për agroturizmin. Duke folur gjatë aktivitetit, kryetari kuvendit deklaroi se agroturizmi ka një potencial të jashtëzakonshëm për zhvillim në vendin tonë dhe se është një mundësi e mirë për punësimin dhe për zhvillimin e produkteve bio. Ndërsa ambasadori i Izraelit në Tiranë, David Cohen, ka përgëzuar investitorin Artur Bujari për idenë, si dhe ka premtuar mbështetje në zhvillimin e agroturizmit. Administratori një firme e ndërtimi në Durrës është arrestuar nga policia në akuzën e ndërtimit të palishëm. Burime e zyrtare policore bëjnë të ditur se shtetasi Enver Shala ishte pronari pallatit 94-sh tek shkëmbi i Kavajës, i cili para pa kohësh u shem duke përdorur lëndë eksplozive. Ndërkohë njëti person është edhe pronari një pallati 21-katësh në Durrës, 7 katet të cilit janë ndërtuar pa leje. Efektivat e policisë së shtetit në Durrës kanë vënë pranga shtetasin Enver Shala, administratori kompanisë së ndërtimit, shoqëri me përgjegjësi të kufizuar Enerezo, pasi ndaj tij gjykata shkallës së parë e Durrësit kishte vendosur masën e sigurisë së arrestit në burg për veprën penale të ndërtimit pa leje. Kompania në fjalë ishte subjekti ndërtues i pallatit 94-sh, ndërtuar krejtësisht pa leje tek shkëmbi i Kavajës, pallat i cili u shemb pas një aksioni të inspektoriatit ndërtimor urbanistik kombëtar. Sipas burimeve policore, shtetasit Enver Shala ju komunikua masa e sigurisë teksa i gjendej për një vizitë mjekësore në spital. Kompania Enerezo dhe shtetasi Enver Shala kanë një histori të gjatë, si të ndërtimeve pa leje ashtu edhe të përpjekjeve të pasuksesshme për shembjen e tyre. Pran portit në Durrës gjendet një pallat 21-katësh dhe 7 katet e sipërme të tij janë pa leje. Bashkia e Durrësit që në vitin 2009 ndërhyri për ndalimin e vazhdimit të ndërtimit të atij pallati për tej katit të 14 deri tek i cili subjekti kishte leje të rregullt ndërtimi, por pa sukses. Pa kohë më vonë, Këshilli Bashkiak i Durrësit miratoi edhe një fond të veçantë prej 13.2 milion lekësh për prishjen e 7 katëve pa leje. Por edhe kjo ndërhyrje dështoi. Në atë kohë Bashkia e Durrësit ndaj shtetasit Enver Shala depozitoi një padinë në prokurori. Muajt e fundit, në emër të tij u identifikua një tjetër ndërtim pa leje, por tani tek shkëmbi i Kavajës. Edhe për atë ndërtim pa leje u regjistrua një padi penale. Objekti u shemb pa kohë më parë, ndërsa tani u arrestua dhe ndërtuesi. Policia e shtetit vion operacionin e nisur në orët e para të SH-s në komunën e Lazaratit për të zgjesuar të gjitha parcelat e mbjella me bim narkotike. Burime zyrtare policore kanë bërë të ditur se forcat e policisë së shtetit vijojnë të hasin rezistencën e disa prej grupeve kriminale në zonë. Ndërkohë ministria e brendshme ka përsëritur thirrjen e saj për banorët e Lazaratit që të distancohen nga elementet kriminal dhe të mos dalin nga banesat për arsye të sigurisë së jetës dhe shëndetit të tyre. Ka vijuar edhe sot aksioni në Lazarat për të zgjësuar bimën të narkotike të mbjella në atë zonë. Mësohet se në orët e para të mëngjesit, 4 autoblinda të nisura nga fshati Derviçan arritën të hynë në fshatin Lazarat Gjirokastrës, ku situata vijon të jetë tensionuar që prej 2 ditësh. Ndërhyrja e uniformave blu është shoqëruar përsëri me shkëmbime zjarri me disa nga banorët, afërsisht 800 forca policore nga Tirana, Gjirokastra, Fieri dhe Shkodra, po ashtu edhe njësi të forcave speciale Renea, e janë duke avancuar shtëpi më shtëpi për të marrë nën kontroll situatën. Mësohet se nga shkëmbimet e zjarrit, një efektiv i forcave të ndërhyrjes së shpejt ka mbetur i plagosur. Forcat e policisë kanë ndërmarrë një operacion në Lazarat Gjirokastrës, që prej mbrëmjes të dielës për azgjësimin e lëndëve narkotike,
Efektivet kanë hasur në kundërshtim me armë të një grupi personash, të cilët kanë qelluar deri edhe me mortaja e mitrolozë për të penguar operacionin, por pas rezistencës burimet zyrtare policore njoftojnë për azgjësimin e mbi 11.000 bim kanabisi. Gjithashtu bëhet e ditur se tashmë është identifikuar vendi prej nga kuaj grup personash kishte qelluar me armë zjarri. Një ditë më parë, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri deklaroi se shteti i ka shpallur luftë mafjes dhe krimit, duke paralajmëruar se të gjithë banorët që qëllojnë në drejtim të policisë do të përballen me forcat e ligjit si asnjëherë tjetër. Hidhini armët dhe lini policin të bëjë detyrën, në të kundërt forcat e ligjit do të veprojnë si asnjëherë tjetër, u shpreh ministri Tahiri. Pseudo fushata e Ramës dhe Tahirit është një pozicionim taktik t'ia hedhin botës me karakter propagandistik dhe selektiv. Narkotrafikantët e punësuar në zyrat e shtetit nuk mund ta luftojnë drogën. Është kjo deklarata zyrtare e Partisë Demokratike mbi çështjen e Lazarantit ku policia ka ndërhyrë për të ndaluar kultivuesit e kanabisit. Kjo nuk është luftë ndaj drogës, por luftë për kapjen e tregut, thuhet në deklaratën e Partisë Demokratike. Partia Demokratike nëpërmjet një deklaratë përshtyp mbështet çdo aksion të policisë kundër narkotrafikut e i bën thirrje policisë dhe qytetarëve të ruajnë jetën. Partia Demokratike është dhe mbetet, mbështet dhe do të mbështesë çdo vendim dhe aksion kundër narkotrafikut. Ne mbështesim forcat e policisë në aksionet e tyre, si kundër u bëm thirrje qytetarëve të distancohen nga elementet me precedent kriminal. Çdo sulm ndaj policisë është goditje ndaj shtetit. Partia Demokratike mbështet pas një rezervë luftën kundër trafikut, por ne i bëm thirrje profesionistëve të mbetur në polici, të ruajnë jetët e qytetarëve dhe të punojësve të rendit e të ndalin çdo veprim që ushtron terror psikologjik ndaj popullatës civile. Ne nuk presim që këtë kujdes ta bëjë Rama dhe Tahiri, pasi atyre nuk u intereson jeta e banorëve dhe e policisë, thuhet në deklaratën e Partisë Demokratike. Sipas Partisë Demokratike, aksioni ndërmarrë në Lazarat është një pseudofushatë e Ramës dhe Tahirit. Po si pas tyre, kjo nuk është një luftë ndaj drogës, por luftë për kapjen e tregut. Pseudofushata e Ramës dhe Tahirit është një pozicionim taktik, t'ia hedhin botës, me karakter propagandistik dhe selektiv. Narkotrafikantët e punësuar në zyrat e shtetit nuk mund të luftojnë drogën. Ata mund të lajnë hesapet me njëri tjetrin, por kjo nuk është luftë ndaj drogës, por luftë për kapjen e tregut. Droga nuk luftohet nga përdoruesit dhe trafikantët, por nga alianca e njerëzve të ndershëm, thuhet më tej në deklaratën e Partisë Demokratike. Deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka ka deklaruar se mbështet policin për operacionin kundër kultivimit të lëndve narkotike në Lazarat, mbështes policin, por ky është një show i Tahirit, ky është një show dhe akt banditesk i Tahirit, është shprehu Noka. Motia i ka theksuar se kjo qeverie ka kthyer të gjithë vendin në Lazarat. Këta e kthyen të gjithë vendin në Lazarat, jeta e çdo qytetari është e shenjtë, është shprehu Noka pas mbledhjes së Komisionit të Sigurisë. Partia Demokratike në të parin prononcim publik lidhur me operacionin policor në Lazarat e ka cilësuar një akt banditesk të ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Deputeti i kësaj force politike dhe ish-ministri i brendshëm Flamur Noka në një prononcim për mediat pas mbledhjes së Komisionit të Sigurisë tha se ky nuk është aksion, por një show njësoj si terroristët e Farkut. Jemi të prirur për të dhënë mbështetje forcave të policisë në çdo aksion, por ky nuk është aksion, është një show banditesk i ministrit të brendshëm. Atë lloj show ne e kemi parë vetëm tek terroristët e Farkut në Irak dhe Afganistan, ku marrin peng dhe dalin me maska prapa për t'u dhënë mesazhe kriminale qytetarëve. Pra nuk është aksion, por show. Të gjithë elementët që kemi parë tregojnë që është një shfaqje. Mbështesim policin, por jo aktet banditeske të ministrit dhe drejtuesve të tjerë, deklarojnë Noka. Në mbështetjet e argumentit të tij se ky është një aksion i gabuar, Noka shtroi pyetjen se a mund të ndërhyet në të gjithë Shqipërinë me të njëjtën formë, pasi sipas tij gjithë territori është shndruar në Lazarat nga kjo qeveri. Nuk është thjesht çështja e Lazarantit, këta e kanë shndruar të gjithë territorin e Shqipërisë në Lazarat. A mund t'ia dalin me këtë mënyrë në të gjithë territorin? Unë mendoj që ata që organizojnë operacione të tilla të kenë parasysh që jeta e çdo qytetari dhe polici është e shtrenjtë dhe përgjegjësia do të bjerë mbi ta, tha ai.
Deputeti i Partisë Demokratike Uerl Bylyk Bashi doli në një deklarat për mediat pas rrëzimit të kërkesës së Partisë Demokratike nga Komisioni Ligjeve për ngritjen e Komisionit Hetimor për serverat hetimor, duke i konstatuar si një veprim antikushtetues dhe akuzuar majorancën si të mpleksur në këtë skandal. Bylyk Bashi, duke folur për media, tha se kërkesa e opozitës për të bërë transparencë është një tentativë e pastër për të penguar transparencën dhe se tashmë ka një vendim gjykate që është në fuqi dhe i detyrueshëm për zbatim të menjëhershëm nga kuvent. Antikushtetuese ka cilësuar deputeti Partisë Demokratike Uerl Bylyk Bashi rrëzimin e kërkesës së opozitës për ngritjen e një komisioni hetimor për çështjen e vjedhjes së serverit të tatimeve. Në një prononcim pas mbledhjes së Këshillit të Legjislacionit, ajo shpreh se po vënohet ngritja e këtij komisioni. Ngritja e komisionit hetimor për çështjen e serverave ka një vendim të gjykatës kushtetuese që ka bërë nul vendimin e kuvendit, tentative turpshme për të zhbërë këtë kërkesë në mënyrë antikushtetuese, tentative pastër për të penguar transparencën, patën një tentativë të re për ta vënuar dhe mundësisht për ta bllokuar kërkesën e opozitës. Argumentet e tyre vetëm në ligj nuk zbatohen. Është detyrë kryetarit të kuvendit që të zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese dhe të ngrej këtë komision. Është detyrim. Çdo tentativë tjetër e vendos në antikushtetueshmëri këtë majorancë. Është në detyrimin e tyre kushtetues, jo në nderin e tyre që të bëjnë transparencë dhe të lejojnë opozitën të hetoj. Uroj që në ditët në vijime njëherë kryetari i kuvendit ta fus në agjendë. Kryetari i kuvendit pa vonesë të vë në kalendarin e punës kërkesën e opozitës për komisionin, u shpreh Bylyk Bashi. Kalojmë tani në hapsirën tonë me informacione nga qytetet e tjera të vendit. Dega e Partisë Demokratike në Sarandë ka mbyllur punimet e kuvendit të saj zgjedhor, prej nga ku ka dalë kryetari i ri degës së kësaj force politike, Hariz Mema, i cili fiton bindshëm në garë, thosë se procesi ishte i hapur, por edhe gjithë përfshirës, duke sjellë në parti shumë kontribute të reja. Pushtetin në Partinë Demokratike i përket votës. Ky mesazh publik i kryetarit të Partisë Demokratike Shqiptare Ulzim Basha nga Saranda është pasqyruar në gjithë ecurinë e konferencës së Sarandës ku u votua për kryetarin e ri të degës dhe kryesin e re të Partisë Demokratike në Sarandë. Ne kemi intervistuar kryetarin e ri të degës së PD-s në Sarandë Hariz Mema, i cili në detaje tregon mbi demokracinë e procesit të votimit dhe përfshirjen të rinjve përmes votave në kryesin e re. Pikë së pari, ndryshimi duhet fillojë nga vetja. Ne jemi Partia Demokratike. Partia Demokratike ka sjellë ndryshimin në Shqipëri. Ishte rinia ajo që në vitin 90 u ngrit fuqishëm për bën ndryshimin nga sistemi monist në atë demokratik. Ndoshta në rrugë sipër pati dhe gabime, qeverisja pati gabime e saja, drejtues të cilët nuk meritonin ndoshta të ishin në ato nivele për paaftësi, për dashakeqësi, nuk mund të them tani, por e vërtet është që ka patur shumë abuzime dhe pak nëjësi nga njerëzit, nga populli. Dhe sigurisht neve kjo nga bërgjit dhe të mësoni nga gabime tona. Kjo është edhe arsye që u vendosën kriteri që sa po thamë pak më përpara. Ashtu si Shrinia në ato vite, në vitet 90, bëri atë revolt që bëri, edhe tani ishte prap forcat e reja, Rinia brenda partisë, po të shikosh në kryesi ka ndalur shumë të rinjë, që nuk kanë qenë në kryesitë e mbarshme. Dhe kjo tregon domthonjë që neve mbështetjen e vazhdueshme kemi tek Rinia. Kemi forca të reja dhe me ato energjitë e reja mund të çojmë përpara partinë. Energjitë e reja duhet të krijohen hapësira që këta njerëz të rinj të sjellin një vizion të ri dhe mendim të ri për partinë dhe energjitë e reja. Kalojmë tani në Lushnjë, ku fermerët e zonës së Divjakës, duke përfituar nga moti i ngrohtë dhe me diell i ditëve të fundit, kanë nisur vjeljen e shalqinit. Vetë fermerët bëjnë të ditur se ky prodhim i hershëm është shumë i kërkuar në tregjet e vendeve fqinje, veçanërisht në Kosovë dhe Maqedoni. Fermerët e zonës së bashkisë Divjak, por edhe të fshatrave të tjerë, Miz, Dzëng dhe Zharnec, të favorizuar nga kushtet klimaterike toksore të zonës, aktivitetin e tyre ekonomik në sferën e bujqësisë e kanë të përqendruar në masën 30-40% në kultivimin e kulturës së shalqinit, në një metodë tradicionale dhe tepër rezultative të mbjelljes me tunele plastik. Kjo metodë ka bërë që fermerët e Divjakës të jenë të parët në treg me shitjen e shalqinit në kushte fushore. Metoda që përdoret aktualisht nga fermerët e Divjakës do të thotë që prodhimi të dalë 15-20 ditë më herët,
se zonat e tjera konkuruese të vendit, si që është fusha e Sarandës, apo dhe zonat që kultivojnë shalqinin në shtetet fqinj. Hershmëria në treg do të thot më shumë të ardhura për fermerët, dhe aktualisht nga fushat e divjakës, ka mbi 7 ditë që ka dalë prodhimi për treg. Viti si vjeqëm ka patur ca lagështira, probleme, por unë jam i kënaqë me viti si vjeqëm. E kam shartuar të pikun vetës. Jam i kënaqë për moment. Kam 2 hektarë shalqi. Kjo është, me thëja, 12 lumë janë dara e parë, tani që fillojmë janë sot, fillojmë vjelit. Dhe ndërsa 8 lumë janë në vanë, ato mund bërë nga 5 korriku, po fillimi korriku. Sot e kemi shqit me 350 lek. Po, them me po të ketë këtë arrim që do e shesim gjithë këshu me 350 lek, them se do i nëzirë me do ngele diqka. Neve e qojmë vetë dhe i në divjak vinë makinat Kosovar, vinë Macedonës, atje e qojmë. Hershmëria e daljes në treg ka të bëj edhe me kërkesat e larta të tregut rajonal, e cila barazohet me çmime maksimale, duke rritur të ardhurat e fermerve nga kultivimi i kulturës së shalqinit. Tre partitë politike të cilat kanë arritur një marrëveshje njëra me tjetrën për të formuar qeverinë e re në Kosovë kanë vazhduar bisedimet për harmonizimin e programeve të tyre, por bëhet e ditur se ende nuk është diskutuar për ndarjen e posteve ministrore, ndërkohë i nominuari për kryeministër Ramon Shaladina i ka marrë dhe urimin e parë nga senatori amerikan Bob Dole. Senatori amerikan Bob Dole, një mik i veçantë i shqiptarëve, ka uruar Ramon Shaladinën për nominimin e tij si kryeministër i ardhshëm i Kosovës. Urime për emërimin tuaj si kreu i qeverisë në ardhje të Republikës së Kosovës. Ju dhe udhëheqësit e partive partnere në mënyrë të qartë të vendosur e keni afirmuar demokracinë dhe procesin zgjedhor vibrant në vendin tuaj. Koalicioni juaj në ardhje do të ketë nevojë për një meniprësi politike të klasit parë përderisa trajton problemet e panumërta me të cilat ballafaqohet Kosova, shkruan senatori Bob Dole në letrën drejtuar Haradinajt. Miq tuaj të shumtë në Shtetet Bashkuara janë bashkuar me mua në përcjelljen e dëshirave për shumë suksese për ju dhe popullin e Kosovës në periudhën kritike që keni përpara, vijon mëtej senatori amerikan. Ndërkohë, në Prishtinë, krerët e tre partive të koalicionit, Isa Mustafa i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ramush Haradinaj i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Fatmir Limaj i Nismës për Kosovën, janë takuar përsëri për të diskutuar detajet e mëtejshme rreth programit të qeverisë që pritet të krijohet. Pas takimit, Mustafa u shpreh se është diskutuar për aktivitetet dhe programet e qeverisë që kanë këto parti. Mustafa ka shtuar mëtej se ende nuk është biseduar për ndarjen e posteve qeveritare. Jo, është herët të bisedohet për këtë çështje, e kemi lënë për më vonë, ka deklaruar ai. Ndërkohë, ai ka mohuar mundësinë që të shkohet në zgjedhjet e parakoshme, ashtu siç pretendon Partia Demokratike e Kosovës. Mustafa ka thënë se koalicioni po i respekton ligjet dhe kushtetutën e vendit. S'ka asnjë arsye të shkohet në zgjedhje. Duhet të respektojmë ligjet, kushtetutën. Tashmë ne kemi një majorancë, është shprehur Mustafa. Kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës ka thënë se është duke zhvilluar takime edhe me lëvizjen vendvendosje, ndonë se ka shtuar se nuk është biseduar konkretisht për bashkëqeverisje. Të paktën 275 ushtar amerikan po dërgohen në Irak për të garantuar sigurinë e ambasadës amerikane në Bagdad dhe të personelit atje. Lajmin e bëri të ditur Shtëpia e Bardhës, sipas së cilës trupat do të asistojnë lëvizjen e përkohshme të një pjese të stafit të ambasadës së Shteteve të Bashkuara në kryeqytetin irakian. Gjatë javëve të fundit, luftëtarët e grupit militant sunit të Shtetit Islamik të Irakut dhe Levantit kanë marrë nën kontroll një numër qytetesh irakiane. Më shumë se 275 ushtarë amerikanë janë dërguar në Irak për të siguruar rendin dhe qetësinë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Bagdad. Lajmi u bë publik nga Shtëpia e Bardhë. Ky personel prej 275 personash do të qëndrojë për një kohë të pacaktuar në Bagdad, derisa situata atje të qetësohet, ndërsa një tjetër personel prej 100 personash do të merret me sigurinë edhe në zyrat amerikane në vend. Në njoftimin zyrtar të Shtëpisë së Bardhë, nënvizohet se ambasada amerikane në Bagdad do të vijojë të qëndrojë e hapur dhe se deri më tani nuk është diskutuar opsionin mbylljes së selis diplomatike. Ndërkaq militantë të Sunni të grupit islamik ISIS vijojnë ende të mbajnë në kontroll disa qytete së fundmi edhe qytetin strategjik Tal Afar, në një kohë që Shtetet e Bashkuara kanë bërë të ditur se janë të gatshëm të diskutojnë me Iranin për masat që do ndërmerren bashkarisht për të mposhtur rebelët. Sekretari amerikan i mbrojtjes John Kerry tha se Washingtoni do të ndërmarrë vetëm masa konstruktive dhe se bashkëpunimi me Iranin do të ndërmerret hap pas hapi. Shefja e drejtave të njerëzit Navi Pillai
tha se vrasjet sistematike të grupit ISIS janë padyshim të barazprefshme me krime lufte. Sipas mediave vendase, një helikopter është qelluar me armëzjarri mëngjesin e sotëm në qytetin Faluja, vetëm 70 kilometra në perëndim të Bagdadit. Guvernatori një rajoni bregdetar të Kenjas thotë se numri të vrarëve nga një sulm i militantëve të grupit Al-Shabab të dielën vonë arriti në 52. Dëshmitarët thonë se të paktën 30 persona të armatosur hynë në qytet me disa makina dhe sulmuan hotelet, një stacion policie, shtëpi dhe objekte të tjera publike. Në një deklaratë, Al-Shabab thotë se sulmi ishte hakmarrje për vrasjen e klerikëve musliman në Mombasa të Kenjas, ku ditët e fundit u vran disa predikues musliman. Të paktën 10 persona janë vrarë në një sulm të ri të militantëve islamik në Kenya, në afërsi të qytetit bregdetar Mpeketoni. Lajmin e kanë bërë të ditur autoritetet lokale, të cilat kanë thënë se personat armatosur bastisën një fshat gjatë natës. Grupi somalez Al-Shabab ka marrë përsi për autorsin e sulmit, duke deklaruar për agjensinë e lajmeve Reuters se operacioni i tij në Kenya do të vazhdojë. Të paktën 48 persona mbeten të vrarë pasi grupi lidhur me Al-Qaeda-n sulmoi hotelet dhe një komisariat policie në qytet ditën e diel. Al-Shabab deklaroi se kjo masakër ishte një hakmarrje ndaj pranisë trupave keniane në Somali dhe përvrasjen e muslimanëve. Kenia dërgoi trupa në Somali në vitin 2011 për të ndihmuar qeverinë atjeshme në luftën kundër militantëve. Ne sulmuam fshatrat përreth qytetit Mpeketoni natën e kaluar, deklaroi zëdhënësi rebelve Sheikh Abdi Aziz Abu Musa për Reuters ditën e martë. Më vonë ai u citua edhe nga agjencia franceze AFP, do thoshte se militantët kanë shkuar në disa zona në kërkim të personelit ushtarak dhe se shumica e të vrarëve ishin oficer policie dhe lojtar të botës së egër. Mpeketoni ndodhet në afërsi të ishullit Lamu, një resort turistik i mirënjohur, por qyteti vet nuk është një destinacion turistik. 125 forca të sigurisë janë vrarë në Ukrainë, që nga koha kur qeveria ka nisur operacionin antiterrorist kundër separatistëve prorus në lindje të vendit. Të vrarët përfshin zyrtar, ushtar dhe roje kufitare dhe personel të shërbimit të sigurisë së Ukrainës. Zëvendës kryeministri i parë i Ukrainës Vitali Yarema ka thënë se 125 forca të sigurisë janë vrarë, prisë qeveria ka nisur operacionin antiterrorist kundër separatistëve prorus në lindje 2 muaj më parë. Yarema ka thënë se të vrarët përfshin ushtar, zyrtar policor, roje kufitare dhe personel të shërbimit të sigurisë së Ukrainës, raporton Radio Evropa e Lirë. Forcat qeveritare të Ukrainës kanë pasur humbje të madhe kur separatistët kanë sulmuar një aeroplan ushtarak më 14 qershor, duke vrarë të 49 trupa dhe ekuipazhe në bord. Në një tjetër zhvillim, Andri Parubi, udhëheqës i Këshillit për Mbrojtje dhe Siguri Kombëtare të Ukrainës, ka thënë se në rajonet e Donjecku dhe të Luhanskut janë 15.000 deri në 20.000 terroristë armatosur dhe se shumica tyre vijnë nga Rusia. Ndërkohë, kompania britanike e naftës BP do të nënshkruajë sot një kontratë afatgjatë për furnizim e gaz të lëndshëm natyror me kompaninë kineze të naftës KNOC në kuadër të një vizite në Londër të kryeministrit kinez Li Keqiang. Njoftoi drejtori i përgjithshëm i gigantit britanik të naftës, Bob Dudley. Bëhet fjalë për një kontratë 20 vjeçare dhe që arrin vlerën e 20 miliard dollarëve, theksoi ai për gazetarët në kuadër të Kongresit Botëror të Naftës që po zhvillohet në Moskë. Në ambientet e Federatës Shqiptare të Futbollit është hedhur shorti për kalendarin e kategorisë superiore dhe kategorisë së parë. Kalendari nis disi i vështirë për Teutën, ku që në javën e parë do të luajë në transfert ndaj flamurtarit skuadër kjo e përforcuar me elemente për cilësor në këtë merkato verore. Në ambientet e Federatës Shqiptare të Futbollit është hedhur shorti për kalendarin e kategorisë superiore dhe kategorisë së parë për sezonin 2014-2015. Si që është bërë një orë dhe më parë, kategoria superiore këtë sezon futbolistik do të përbëhet nga 10 skuadra dhe do të zhvillohet me 4 faza, dhe 2 skuadrat e rënditura në fund zbresin automatikisht në kategorinë e parë. Kalendari nis disi i vështirë për Teutën, ku që në javën e parë do të luajë në transfer ndaj flamurtarit, skuadrë kjo e përforcuar me element tepër cilësor në këtë merkato verore. Në javën e dytë, Teuta do të presë në fushën e saj Vllaznin. Përballja me kampionët e Skënderbeut rezervohet në javën e gjashtë, ku Teuta do të jetë pritse, për të mbyllur fazën e parë në fushën e saj ndaj Tiranës. Kampionati do të startojë më 23 gusht për të ulur si parin më 16 maj të vitit të ardhshëm. Ndërkaq, Kupa e Shqipërisë do të startojë më 29 gusht me turin para eliminator dhe formati do të jetë i njëjtë me atë të sezonit të kaluar. Në turin e parë të këtij kompeticioni do të jenë pjesëmarrëse 32 skuadra, ato të kategorisë superiore, të kategorisë së parë dhe dy skuadra nga kategoria e dytë që do të kalojnë turin para eliminator. Finalja e Kupës së Shqipërisë është planifikuar të luhet më 23 maj të vitit të ardhshëm.
Misioni i kampion bote 2014 nisi zyrtarisht dhe tejet pozitivisht për Gjermanin. Trenieri Joachim Löw e kishte bërë më së miri gati armatën e tij, e cila u tregua e pamëshirshme dhe e pangopur gjatë 90 minutave duke pasuar gjithçka nën kontroll ndaj portugalist Cristiano Ronaldos. Gjermania ka luajtur ndeshjen e parë në këtë botror, ndërsa drejt Brazilit për këtë rast kishte udhëtuar edhe kancelaria Angela Merkel. Gjermania ka shkataruar me një poker golash Portugalin, rivalen e saj kryesore të grupit F. Gjermanët ishin dominuas ndaj portugezve, të cilët nga ana tyre kanë bërë një paraqitje zhgënjyse. Lojtari i ndeshjes ishte padyshim Thomas Müller, i cili jo vetëm ishte autori 3 golave për Gjermanët, por me lojën e tij ka çorientuar lojën e mbrojtjes portugeze, duke krijuar shumë hapësira veprimi për shokët e tij të skuadrës. Pjesa e parë u mbyll në përsi të thellë të gjermanëve 3-0 me 2 gola të Müllerit në minutat 12 me 11 metrash dhe 45 dhe gol të 25-vjeçarit Hummels në minutën e 32. Reagimi i portugezve ishte mjaft i dobët. Ngacmimet e nanit dhe Cristiano Ronaldos drejt portës gjermane ishin të pakta dhe pa rrezikshmëri. Në të 78-ën minutë përsëri Thomas Müller realizon golin e 4 për gjermanët dhe të 3-tin për të në këtë ndeshje. Duhet thënë se prej minutës së 37, Portugalia ka luajtur me një lojtar më pak pas daljes së Pepes nga fusha e lojës me karton të kuq. Me këtë fitore historike ndaj një skuadre rivale si Portugalia, gjermanët marrin 3 pikët e para në grup, duke rikonfirmuar se mbeten pretendentët kryesor të këtij botërori. Në ndeshjen tjetër të këtij grupi, Shtetet Bashkuara të Amerikës ka fituar 2-1 ndaj Ganës dhe kanë marrë 3 pikët e para, duke hedhur në këtë mënyrë një hap për kalimin e grupit. Të nderuar teleshikues, ne këtu e kemi përfunduar këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Ju kujtojmë se Radio Televizionin Adrianet ju mund ta ndiqni në paketën kabllore Alte Edurus, si edhe në Tring Digital Toksor dhe në Upcom në kanalin 164. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës nga aktualiteti, ekonomia, politika, kultura, transport e të tjerë. Këtu mund të ndiqni emisionet e realizuara në studio tona si edhe transmetimet live, ndërkohë që mund të komunikoni me ne me anë të postës elektronike. Njëkohësisht ju kujtojmë edhe numrin tonë të telefonit 0502-901-224 me anë të cilit ju mund të komunikoni me redaksin tonë të lajmeve për çdo shqetësim dhe ne do t'ju përgjigjemi. Valët e Radio Adrianet për rajonin e Durrësit dhe Tiranës janë 91.1 MHz dhe për rajonin e Jugut 104.4 MHz. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar, ndajemi këtu bashkë duke i uruar shikim këndshëm programacionit në vijim. Minuta kopshim.